Medita, falënderit që po qëndroni në shtëpi, duke kujdesur kështu për shëndetin tuaj dhe shëndetin e më të dashurve tuaj. Gjithashtu ju falënderoj edhe për pyetjet e shumta dhe sugjerimet që po i dërgoni në rrjetet sociale rregullisht, të cilat po na orientojnë drejt përmirësimit të vazhdueshëm të procesit mësimor që po zhvillojmë në nxënësit tonë këto javë që po qëndrojmë në shtëpi. Procesin mësimor online, ku mësuesit po rinë në kontakt me nxënësit, po zhvillojnë mësimin aty, në rrjetet sociale, në platforma të ndryshme që kanë zgjedhur ata vet, apo edhe procesin mësimor që po e përforcojmë duke transmetuar leksione në Radio Televizionin Shqiptar, si dhe në kanalin YouTube të Ministrisë së Arsimit, Sportit dhe Rinisë. Dua t'i adresoj disa pyetje që keni dërguar ditët e fundit. Pyetja e parë është një pyetje që na kanë sjellë shumë nxënës, të cilët duke parë një video të rreme, kanë krijuar përshtypjen se viti shkollor gjoja se do përfundoj më herët. Kjo nuk qëndron, kjo është një video rreme që është krijuar duke këputur një prononcim timin, ku flas për mbylljen e vitit shkollor, që të mos kemi dilema, viti shkollor mbyllet në fund të vitit akademik, në fund të semestrit të tretë, dhe shpresojmë vetëm që nuk do jemi të detyruar të shtyjmë datat e përfundimit të vitit shkollor, të shtyjmë datat e maturës, pra këto janë vendime që do i marim më vonë, duke parë edhe zhvillimin e situatës me përhapjen e koronavirusit të ri. Si do që të jetë, që të mos ketë kur far dilemash dhe kur far dyshimesh nga askush, viti shkollor do të mbyllet në fund të vitit akademik, duke shpresuar se e mbyllim me kohë pa patur nevoj të shtyem procesin për disa javë. Një pyetje tjetër që na vjen vazhdimisht nga nxënësit është se kur kthehemi në shkolla dhe a do të vazhdoj puna mësimi online nëse nuk fillojmë mësimin në shkollë me datën 6 prill. Pa tjetër, ne po përgatitemi që të vazhdojmë me xhirimet e leksioneve edhe për javët pas 6 prillit, përkundër që nuk është marrë ende vendimi nga task force-a për koronavirusin, nëse shkollat do të qëndrojnë mbyllur përtej datës 6 prill apo jo. Pra, nga mesi javës që vjen, pra nga mesi javës 4 që po punojmë nga shtëpia, ne do e shohim situatën me përhapjen e mëtutjeshme të koronavirusit të ri, do marrim parasysh rrisqet dhe do marrim një vendim për hapjen apo jo të shkollave me datën 6 prill. Si do që të jetë, tashmë mësimit online ja kemi marrë dorën dhe do vijojmë me transmitimet në Radio Televizionin Shqiptar, si dhe me punën që kemi bërë deri tani me juve, me mësues, me nxënës, me prindër, duke ndajnë në kontakt përmes rrjeteve sociale apo edhe platformat të ndryshme që kanë përdorur mësuesit. Një pyetje që ka ardhur nga disa mësues dhe prindër është shkon pak a shumë kështu, thotë pse nuk merrni shembuj nga vendet e zhvilluara se si të zhvillohet mësimi online apo edhe vlerësimi. Ne kemi marrë të gjithë shembujt e mundshëm që kemi patur mundësi t'i lexojmë dhe t'i adresojmë përmes edhe partnerëve tanë zhvillimor. Kemi parë modelin e Shtetit Bashkuarit Amerikës, të Britanisë së Madhe, po shohim pak që po ndodhe në vendet e tjera që kanë mbyllur shkollat, që është pak a shumë i gjithë globi. UNESCO, Banka Botnore, UNICEF-i kanë ndihmuar edhe në përkthimin e masave të ndryshme, politikave të ndryshme që kanë ndërmarrë vendet të ndryshme, për që jemi shumë mirë të updateuar me gjithçka që po ndodhë në botë në lidhje me mësimin online, me mësimin në kushte shtëpie, apo dhe vlerësimin e nxënësve. Një politikë të cilën nuk mendoj që duhet të ta zbatojmë në Shqipëri, që po zbatojnë edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, edhe Britania e Madhe, është që mësimi të bëhet online aty ku është e mundur, pra ku shkolla ka siguruar platforma dhe tashmë mësuesit janë në një farë komunikimi me nxënësit e tyre, po kjo nuk përfshin të gjithë nxënësit, dhe për nxënësit e tjerë që nuk kanë qasje në platforma online, të mbështeten tek prindrit, pra që prindrit të bëjnë mësusin në shtëpi dhe të orientojnë nxënësit për detyrat e shtëpisë dhe leksionin që duhet të kryejnë. Ne, nga që jemi një territor më i vogël dhe kemi më pak nxënës se sa në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në Britaninë e Madhe, kemi edhe mundësinë që të rrimë në kontakt me mësus tanë dhe të bëjmë më të mirën e të mundshme me këta mësus, me nxënësit dhe të marrim instruksione direkt nga ta. Pra, nuk mund pritet nga prindrit
që të mund të ndihmojnë nxënësit, sidomos me klasët e shkollës mesme. Ndaj duam që të vazhdojmë komunikimin përmes platformave të ndryshme online dhe rrjeteve sociale mes mësuesve dhe nxënësve, të cilat deri tani kanë rezultuar edhe të suksesshme. Siç jeni në dijeni, fundjavën e shkuar ne e zbatuam edhe një sondazh, pyetëm mësuesit, prindrit dhe nxënësit për mënyrën se si ata po angazhohen në mësimin online, nëse po e konsiderojnë efektiv apo jo. I kemi marrë 320.000 përgjigje, që është një numër shumë i mirë i mostrës që do ta marrim parasysh për analizën e këtij sondazhi. Dhe përgjigjet janë kryesisht pozitive, pra mësuesit, edhe nxënësit edhe prindrit po mendojnë se mësimi online, përderisa nuk e replikon plotësisht mësimin që ndodh në shkollë, është një ndihmës shumë e madhe që nxënësit mos mbesin mbrapa me mësime. Dhe 80% e nxënësve dhe 85% e mësuesve pohojnë se gjatë këtyre javëve jo vetëm janë bërë përforcime të mësimeve që nxënësit i kanë bërë në përshkolla, por kanë mësuar edhe koncepte të reja. Dhe kjo na entuziazmon dhe na jap kurajë që të vazhdojmë tutje me këtë formë të mësimit, duke ditur se nxënësit po arrin të mbulojnë hendekun që ndoshta do ta kishin patur në mësime, në qoftë se ne nuk do kishim organizuar mësimin online. Në përgjithësi, në sondazh, mësuesit, nxënësit dhe prindrit janë të gjithë shumë të angazhuar. 99% mësuesve që kanë kthyer përgjigje janë duke zbatuar mësimin online dhe diku 96% e nxënësve që kanë kthyer përgjigje janë duke zbatuar mësimin online. Tani sfida për neve është që të përfshijmë edhe këtë përqindjen e fundit të nxënësve në komunikim direkt me mësuesit e tyre që të marrin instruksione dhe të vijojnë me një formë të mësimit në kushtet shtëpie. Dhe një pyetje e fundit për këtë video mesazh, një prind pyet, a nuk është më mirë të anulohet ky vit shkollor? Në fakt kjo pyetje na ka ardhur nga disa prindër dhe nga disa nxënës. Tani ne pam pak edhe modelet e vendeve të tjera, nuk kemi hasur në ndonjë model që ka anuluar vitin shkollor. Pra nga që gjithë globi është pak a shumë në të njëjtën situatë, gjitha vendet po zbatojnë të njëjtat politika që po synojnë të mbyllin këtë vit akademik. Përkundër ndoshta që nuk është e mundur të mbyllet plotësisht e gjithë kurrikula, e gjithë plan programi për këtë vit, edhe ne do të vijojmë në këtë formë. Shumë e rëndësishme për maturantët, si dhe për nxënësit e klasëve të nënta, që kalojnë në një nivel tjetër të arsimimit të tyre, që mos të humbin këtë vit shkollor. Pra, duhet të sigurohemi, të mësojmë sa më shumë që është e mundur, të angazhohemi në këtë periudhë, në mënyrë që të gjithë ta mbyllin këtë vit akademik me sa më shumë plan program të mbuluar. Për nxënësit që nuk janë maturant dhe që nuk janë në klasën e 9, do kemi mundësi që në fillim të vitit tjetër akademik të mbyllim edhe pjesën e plan programit që ndoshta nuk është zbatuar me mësimin online, ndaj në këtë formë edhe të ka përcejmë qëfar do hendeku që mund të kryohet me mësimet e nxënësve. Kështu që jo, ky vit shkollor nuk është mirë të anulohet, do bëjmë përpjekje maksimale që nxënësit mos mbesin mbrapa me mësime. Dhe ju falenderoj gjithë juve, prindërve dhe nxënësve që po e bëni pjesën e juaj. Ju falenderoj edhe njerë që po qëndroni në shtëpi, ju uroj shëndet të mirë dhe miru pafshim.